Big Brother VIP Kosova është drejt fundit e banorët kanë filluar të paksohen. Loja është bërë fort tani me banorët që nuk po kursin dhe po japin gjithçka nga vetja për të fituar çmimin e madh. Për të qenë në hap me showbizin vendor, bëni subscribe kanalin BIS. Por edhe banorët të cilët janë eliminuar nga shtëpia kanë gëzuar një famë të madhe pas daljes. Ndër banorët më të përfolurat të këtij edicioni është Alba, e cila së fundi pati një afërsi të madhe me Blerandon, si dhe kishin pëlqim ndaj njëri tjetrit. Të dy kanë lënë mundësinë e hapur që kur të dalin nga shtëpia të vazhdojnë njohjen dhe më mirë dhe pse jo të krijohet një çift i lezetshëm. Ndër të tjera, Alba pas daljes nga shtëpia është takuar me nënën e Blerandos. Një video është përndar ku treguhet momenti i takimit të Albës me nënën e Blerandos dhe përçafimi e ëmbël mes tyre. Siç duket, kjo është një shenjë që Alba do t'i jap Blerandos një rast që të jetë më shumë se një shok i saj.